Senatori demokrat nga New Jersey në shtetet e bashkuara, Bob Menendez, deklaroj se 2 të tretat e vendeve që aderoj në NATO janë nga Balkani përndimor, dhe se shëba duhet të shfridëzoj këtë moment, për të parë se qëfar do ndodh me ato vende në të cilat Rusia ka ende ndikim. A i vlerësoj se lufta në Ukrajin ka të reguar dhe njerë imperativin për të inkurajuar vendet e rajonit për të bërë e e nevojshme, duke theksuar se zgjidhja e konfliktit mes Serbisë dhe Kosovës është vendimtare për të gjithë Ballkanin perëndimor. Duke folur për sjelljen e Beogradit në lidhje me Prishtinën, Menendez u shpreh presidenti i Serbisë në një fjalim publik tha se nuk pajtohet me marrëveshjen dhe se nuk ka për ta njohur kur pavarësinë e Kosovës. Kjo është pjesë e matricës së Vučić. Ai tjetër gjithë kur i duhet të qetësoj liderët perëndimorë dhe të tjera gjëra i thot popullit serb për mes medjave të kontroluar nga shteti. Duke përdorur hapsirën e informacionit dhe duke mbytur shëqerin civile, presidenti Vucic vazhdon të pranoj narrativat nacionaliste dhe të ushej vizionin e ti të një bote serbe, deklaroj Menendez duke shtuar se një koncepti til të kujton vizionin e presidentit rusë për rusin e madhe. Vucic është mburur për lidhjet e ti të ngushta me Putinin, ka udhëtuar në Moskë për bisedime tregtare dhe refuzon të bashkohet me partnerët europian në sanksionimin e Rusis, u shpre senatori Amerikan. Kosova në javë të fundit ka marrë dhe një tjetër garanci nga shtetet e bashkuarat e Amerikës se në vend nuk do të ketë as një lojë Republika Sërbska. Ka qenë këshiltar i lartë në Departamentin e Shtetit Derek Sholet dhe emisari i Shëbaz për Balkani në Gabriel Escobar, të cilët në Komitetin për punti të me të Senatit të Shteteve të Bashkuarat Amerikës e kanë deklaruar këtë. Si pas analizve në Prishtin, deklarata e Sholet dhe Escobar është një goditje fort për presidentin Serb Aleksandr Vucic. Si pas tyre me garancit e dhe në tashmë bjen poshtë tezat për prishje të raporteve të kurtit me Amerikanët. Mendimi politik ndërko në Kosovë shprejt se pas qëndrimit të prer Amerikan, Vucic dhe Beogradi nuk do t'jen më të qetë. I dërguar i posaqëm i shtedeve të bashkuarat Amerikës për Balkanin përndimor, Gabriel Escobar, vlerësoj se marveshja për normalizimin e mardhënive mes Kosovës dhe Sërbis është një arritje madhe dhe se ajo paracet një hap historik për para në zhvillimin e mardhënive mes dy vendeve. Në një intervjis për agjensin malazezet të lajmeve Mina, Esko Barë tha se nuk shë arsye se pse marveshja për qështjet e mbetura të mos mund të zbatojnë deri në fund të verës. Si shta i në Sërbi ka disa element që duhet të plotsojnë, përsa i përket njojës të targave të makinave, letër njoftimeve dhe disa gjërave të tjera. Edhe nga Kosova prite që të formoj asociacionin e komunave me shumit sërbe. Si pas Eskobar, shtetet e bashkuara, duan që këto procese të zhvillohen sa më shpejt që të jetë e mundur. Nuk shoh asnjë arsye pse të mos përfundojnë deri në fund të verës, deklaroi emisari amerikan duke kujtuar se marrëveshja mes dy palëve është ligjërisht e detyrueshme dhe se tani shtrohet pyetja se si të zbatohet plotësisht. Më 27 shkurt Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve në Bruksel, ndërsa më 18 mars në Ohr u pajtuan për aneksimin e zbatimit të saj. Në nënkryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lufti Haziri, tha se kryeministri Kurti po shetë mjegull politike, pasi si pas ti nuk ka ekip të aftë për të patur ide mbi njarjet kryesore të ditve të fundit. Kurti nuk të kur betohen kryetarët e rinjë të komunave verjore, kur kthehen zyrtarët bojkotues të institucioneve në veri, kur zbaton draftimin e asociacionit për vetë e komunave me shumit serbe, dhe kur zbaton vendimin me kërkesën e tij për hapjen e urës për veriun e Mitrovicës, ka shkruar Haziri në një postim në Facebook. Si pas ti, Krye Ministri Kurti nuk të regon planin për këthimin e refugjatve brenda dheud për në shtëpit e tyre në Mitrovicë dhe komunat në veri, dhe as kur ta merë shpresën se kuri duhet për të shqitur mjegull politike për të mulluar pa e ekipit dhe bedelve të ti. Për të tjërët s'ka gajle, populli thot qeveria në qiell dhe populli në buqill është shprehu Lutfi Aziri Në Serbi është mbajtur një marsh masiv kundër dhunës dhe, dhe vrasjeve pas ngjarjeve tragjike që ndodhen atje dhe që u shoqëruan me shumë viktima ndërkohë që bashk me këtë kauz po kërkohet edhe dorheqja e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić Rrugët e stërmbushura me protestues po shien edhe si thyrje e mitit të Vučić Pasi që rësi rezultati lidhjeve dhe ti me botën e krimit, a i kam bajtu gjithë shka të kontroluar në nëshputën e ti. Që miti se Vucic është një strategi madhështë thyër, e thote dhe politikanja serbe Rada Trajkovic. Në një reagim në Twitter a e shkruan se Vucicit, tashme i kam betur vetëm dhuna si mjetë, dhe shton se a i s'mun të përdor kërbacin për t'u përgjigjur protestave kundër dhunës. është ka pur matë, shkruan Trajkovic.